Ish gruaja është izoluar në burg nga spaku për korrupsion, ndërsa burri sapo ja ka mbathur nga drejtësia për shkak të frikës së vettingut dhe për të shpëtuar pasuritë që ka krijuar si gjyqtar. Bëhet fjalë për gjyqtaren e krujës Angelida Hoxha, e cila lironte një nga vrasësit e rrezikshëm nga burgu deri kur u prangos nga spak në sallën e gjyqit, si dhe për ish bashkëshortin e saj Rasim Doda, gjyqtar në Sarandë. Ndryshe nga disa gjyqtar të tjerë, Rasim Doda as nuk ka pritur që komisioni i vettingut të verifikojë pasuritë e tij dhe sidomos veprimtarinë si gjyqtar, por ka dhënë dorëheqjen. Në 15 shkurt 2021, Rasim Doda është njoftuar nga organet e vettingut për nisjen e procesit të verifikimit të tij. Doda ka shpejtuar duke përpiluar aktin e dorëheqjes nga drejtësia. 2 muaj më pas, në 14 prill 2020, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka njoftuar komisionin e vettingut se ka marrë vendim për të pranuar dorëheqjen e Rasim Dodës nga drejtësia. Rasim Doda është një gjyqtar i njohur në Sarandë. Ai njihet edhe si gjyqtari që e ka një dorë 80.000 euro. Rasim Doda ishte ndër të paktët gjyqtarë në Shqipëri që u dënua për korrupsion në vitin 2016, por një vit më pas apeli i krimeve të rënda vendosi të rrëzojë vendimin kundër tij dhe ta kthejë çështjen për gjykim. Doda u kallëzua në prill të 2015-s në prokurorinë e krimeve të rënda nga biznesmeni Hasan Bushi, se i kishte kërkuar 80.000 euro rushfet për të marrë një vendim në favor të tij. Nga ana tjetër, Doda tha se Hasan Bushi bashkë me disa persona të tjerë përfshirë kryetarin e gjykatës kishin përgatitur ndaj tij një komplot, por Hasan Bushi i dorëzoi prokurorisë një dispozitiv vendimi për cilin pretendonte se Doda ja kishte lënë në dorë pas takimit të 19 prillit 2015. Ekspertët e prokurorisë mundën ta rikuperonin këtë dokument nga kompjuteri i Dodës, ndërsa në gjyq u argumentua se gjyqtari i Sarandës kishte dy vendime në kompjuterin e tij, njërin pro dhe tjetrin kundër Hasan Bushit. Nga ana tjetër, nga përgjimi i bisedave telefonike të gjyqtarit Doda hidhen dyshime se për vendimin nuk kishte kërkuar 80.000 euro, por 10.000 dollar. Gjykata e krimeve të rënda doli në përfundimin se Doda kishte kërkuar 1 milion lekë të reja në një marrëveshje të mëparshme midis gjyqtarit dhe Bushit. Më pas kjo marrëveshje është prishur dhe Hasan Bushi, duke qenë shqetësuar për këtë fakt, ka shkuar në zyrën e avokatit Flamur Lazaj, të cilit i ka marrë numrin e telefonit të Dodës dhe i ka dërguar mesazhe telefonike. Mos më merr në qafë kot, çdo muhabet e ke bërë me avokatin. Bashkë komunikojmë dhe mirë është të mbetemi miq, shkruaj në njërin prej tyre. Doda u dënua me 4 vite e 6 muaj burg për korrupsionin në shkallën e parë, por apeli rrëzoi vendimin pa arsye procedurale. Tashmë nuk dihet se në çfarë faze është çështja, por fakti që Doda nuk përballet dot me vettingun krijon dyshime të forta sa i takon veprimtarisë së tij si gjyqtar. Në letra Doda posedon një pasuri normale, por ndryshe pretendon Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Ky institucion ka përgatitur një dosje për Dodën duke e akuzuar për mashtrim me pasurinë, kontrata fiktive, pasuritë paluajtshme, të pajustifikuara me paratë ligjshme e të tjerë. Tashmë i mbetet spakut për të marrë në dorë këtë dosje në kuadër të procesit të sekuestrimit të pasurive të gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë shkarkuar nga vettingu. Në vijim do t'japim të dhëna dhe fakte sfiduese rreth pasurisë së Rasim Dodës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.